Pas një problem shëndetësor, 21 vjeçaria ndëron jetë nga koronavirusi. Nëna e saj thotë, s'është thjesht një virus. Një vajzë vetëm 21 vjeç pas sëmundje të tjera më parë prekur nga koronavirusi ka humbur jetën. Lajmin e ka bërë me dije familja e saj. Vajza mendohet të jetë viktima më e re me moshën më të re në Mbretërinë e Bashkuar që nuk vuante nga asnjë sëmundje më parshme. Nëna e saj, Diane Middleton, postoi një dedikim që të copton zemrën për vajzën e saj sot në rrjetet sociale, shkruan Daily Mail. Në postimin e saj, në Facebook, nëna shkruante, për të gjithë njerëzit që mendojnë se është thjesht një virus, ju lutem, mendojeni përsëri sepse ju flas nga përvoja personale. Jashtu quajturi koronavirusi ka marrë jetën vajzës time 21 vjeçare. Deri më tani, në Mbretërinë e Bashkuar ka patur 424 vdekje nga virusi dhe 8077 raste të konfirmuara si të prekur.